pari të njërës dhe gjo ka prej dinosh e dileme e rritun aty, të me thonë, malësorë. Në këmë arë thonë asë si muslima, asë si katolik. Asë një veprim të minë dhe tash, nuk e këmë bërë asë si muslima, asë si katolik. Asë familje jemi, të me thonë vlasit e jemi që nga marë tash, nuk e këmë bërë asë si muslima, asë si katolik. Nuk e këmë bërë asë si malësorë, autokton të ative. Asaj, për atë arsye, kishme hullutë, si vlasni, që unë mos të përdore asë si musliman, asë si katolik. Që është sot e mrapa. Por duhet përdore... Në duhet me thonë se i ka përdore i vlasë. Jo, nuk duhet me thonë se i ka përdore i vlasë. Nuk duhet me thonë për atë punë. Asaj përket, duhet ashtu dhe partijit politike me i marri grim, sa në leboratit e qdo partijit politike kush i ka lexuar, kush ka padeshir me lexuar, të gjitha ato të cilat e kanë në gjend komunën i plotës të malësijës, tuzit, apo si të njëmi si të quhet, në kosh me nëcijës. Dhe zitha ato e kanë me aleboratin, dhe me thonë, ne, kushtetutën e dhe, e kanë që malësia duhet të ketë komunën e plot me qëtë udeshe. Edhe udesheja e ka të njëjta, si që ka lidhja, si që ka alternativa, si që ka forca, si që ka perspektiva që ka marë, dhe me thonë, zitha e kanë të njëjta, se malësia duhet të ketë komunën e plot. Udesheja e ka, do me thëmë, e shfridzo këtë si urkaluose, si që ka nda me shfridzoa, do me thëmë, komunistat prej kapitalizmit, socializmit, me shkon komunizm. Njëjtën e ka, udesheja, do me thëmë, prej komunës, prej bashkësis lokale, për mes omnibus komunës urbanit, do me thëmë, e bashkan gjitun diqka, me kalua dherë të komuna e plët. Me thëmë, ata nuk e dim se si mujnë me zëmë një politicinë. Apo të një Atena, pëse nuk po bënë për komunë plëtë? Po të që urnë për të komunë? Kjo është. Saherë ke kërkua, saherë ko parasë. I ka kërkua, pëse se ka, gjithë e kanë kërkua. Por nuk kanë shkua më ndejë. Konkretisht, është puna me votuosë. Me ata që e japin. Aty më duket se neve pak shkallojë. Që nuk punojmë me njerës dhe cilët e japin votën, që e japin votën komunës urbane apo komunës plot. E di, kur jam ke votat me 2006, ndinosh alternativa shqiptare ka fituar 270 vota dhe ka fituar një këshildar që nga ka profesor Leqep Gjokar, nuk e këshildar në komunë urbane. A në votat e fundit që jam ke, alternativa ka fituar 43 vota. Nuk është pse dhe gjejmë në shkakun pëse votuosit votojnë në këtë njërë. Ose kush e ka, a ka ndo një, a keni ndo një statistik, dhe me thonë, në dhëtë bitit e fundit, sa kush ka votua, edhe cilja krah ka votua fund. Sa kanë votua DPS-in, sa kanë votua Partijë Shqiptare, Partijë Politike Shqiptare, edhe qëtën për para, edhe të punohet me ata. Ku libet neve me punua? Konkretisht, kjo është punë konkrete. Dhe me thonë, me punua me një grupë, me një katunë, nëse ka ja japin DPS-i pëse me shkojnë a katunë me punua, dhe të me qitë njërzit, nuk është të bëjë ju të katër, ose 5, ose atë dhe të me qitë njërzit me shkua, me i bindë, ose me të bindë, me në bindë ata ne përse DPS-i, ose përse UDSH-ja, ose përse kjo, ose përse ajo. Aty neve nuk punojme. Na du me më marrë me diqka shumë të madhe, që faktikisht ajo shumë e pokët, në të punë, ajo gëllë është distanca me vogëzit që da të kërë paljoka, asë nuk po të shërëj me kërësërës për atletisë, nuk kemë zëti, por duhet të punojmë me ata e cili të jebë vizën. E viza është ajë votuosi. Neve me votuosi nuk po punojmë fari. Asë pak, jemë komplet ndalën nga votuosi. Ose nga rajoni i cili e banë votën për këtë partijës. Ata janë e damë, malësia është e damë në grupacionë. Këtu jetojnë Gjokajt, këtu jetojnë Litvukajt, këtu jetojnë Camajt, këtu jetojnë Brelajt, këtu jetojnë ta, këtu jetojnë ta. Prej këtu një grupe, prej këtu një dipet, 15 vota aty, 2 vota këtu, 30 vota aty, 4 këtu. Me shkua na me ditë pse, jepën këto vota në këtë një. Neve në mungojnë votat, sot për sot në mungojnë votat, me ta me shqyrë, e kam po një statistikë shtu personalit, në mungojnë votat edhe për me fitua komunën urbane. Dhe si të dim se komunën urbane jem 10 me 10. SNP-ja? Nimlët. A, jo, në ka vandi jatë, jatë komunë, do me thamë, jo komunë urbane, nuk në ka vandi, po në ka vandi profesor Gjorgje Blazhici në ka vandi këtë komunë, për të krye profesori Mirenje, a, në ka vandi këta me Gjukanovicin, me normalisht, se ata nuk kanë me tada, nuk kanë me provua, me lezi, me vandë, me vandë, mishën
no, e, maj, ajo, malësia, sot me pasu një që toks e problemit është misha e futuritës. Nuk kam e të allot mishën për i nërë gjaketën. Ata duhet me ditë, por duhet me ditë se si me fituar në mishën e tyre për me i ba gjaketë për vetë. E na duhet me votuosa. Nëse ne konkretisht nuk punoj me votuosin, neve nuk duhet me sukses. Mungoj, 480 vota janë orë treja, sa mund me qua në Mëri Amerike për referendum, nëse për referendum, sa mund të shkoj. Si ta ato duhet më marrë dhe më të me punë primare, më të menoj që punë primare janë dhe më marrë me një njës prej poshtë. Pa ma parasysh, gjaj, si të ta një partit politike. Më marrë vesh pse neve u humbin votën, pse ja japim 2300 vota, ja japim DPS-it në votat e kaluame. E partit malësore aty, me i pata ato 2300 vota, atë të tri orë kishin këtu ati qka. E kështu, s'ka këtu, apo neve kemi të vetë, vate të vetë. Konkretisht, do me thonë, konkretisht, vetëm pse neve nuk e kemi në gjendë votuosin, ose teritorin i cili i humbet vota jo. Atë që kanë falim dhe. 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 Atë që kanë falim dhe.